Tani unë kërkoj drejtsin time. Ky është Tet Marsi i dytë që Erfane Dyrmishi e kalon në burg. Është 60 vjeç. U dënua sepse në shtëpi u gjet lëndë narkotike. Sot nga burgu i Grave, ajo thotë se gjykatat nuk vendosën drejtësi. Unë kam patur qeraxhi në shtëpi. A ditë kam futur qeraxhi, unë kisha 3 ditë para. Ai ka qenë një përdorues, po unë afrojma se kam ndihmuar. Kam 23 vjet në Durrës që e ndihmoj atë familje. E të gjitha, kur erdhi puna, unë futa brenda një gjë e kompletuar rreth një kursi. Më kishe futur në një kovë që unë kisha ca pula, një 2 kile, 113 gram, 113 grama, nuk e di. 60 vjeçarja tregon se 13 muaj që ka kaluar deri tani në burg e kanë dëmtuar shumë për shkak sa jo vuan edhe nga diabeti. Bëj thirrje shtetit, kryetarit parlamentit, kryeministrit, presidentit, që për gratë që janë padrejtisht në burg, t'u japi një amnisti, t'u bëj një favor për ato që u takon. Për ato që s'ta takon, ne nuk mund t'i themi ta marrë një që ka bërë një diçka më të rëndë se ato që janë. Se unë këtu kam parë gra që janë futur brenda shumë gjëra të pa qarta, në rrinë kotë. Por sot në burg ishte edhe ministre e drejtësisë dhe deputetë të tjerë të parlamentit. Si ministre drejtësie, po ashtu si grua, po ashtu si dhe nën, do t'isha e lumtur që të mos shihja asnjë vajzë dhe asnjë grua sot këtu. Nga ana tjetër jemi duke punuar për të kompletuar bazën ligjore lidhur me programet e punësimit, me qëllim që të keni mundësi nesër të punoni, të pagueni dhe të nderoni jo vetëm veten tuaj, por njëkohësisht edhe të ndihmoni familjarët tuaj. Disa gra dhe vajza kanë kapuç mbi kokë. Dhe kjo jo për faktin se ja ka është ftohtë. Disa të tjera kanë frikë të ngrenë edhe sytë kur japin dorën. Pavarësisht se ju vuani një dënim, të drejtë apo jo, kjo është çështje drejtësisë. Mbajeni gjithmonë kokën lart. Ju për çka keni bërë vuani dënimin, por dinjitetin nuk mund t'ju aul as kërkush. Në burgun 325 vuajnë dënimin dhe janë në paraburgim rreth 100 femra.